Kemi parë shumë fshatra të bukur të cilët ja vlen me u eksplorun gjatë një vizite në Shqipëri. E tani do të flasim për turizmin e knatësisë, që ta quajmë këtë turizmin e verës, ditët në Bregdet. E kemi atje kolegën tonë, të cilën nuk i kemi lënë në rehat as në pushim. Është Alketa, Alketa në Vlora, çfarë pamje e bukur. Mirëmëngjesi Alketa. Mirëmëngjesi vëllaza, mirëmëngjesi për gjithë ata që po na shohin. Hajt tash një 2-3 ditë me pushu, po kush lën me pushu? Resimja s'ka mundësi me të lën me pushu. Kështu që ka po mirë që e ka organizu këtë intervist. Mirë, shumë me i marrë këto informacionet nga stafi, kështu dorës para, informacionet e sakta. Nuk të kemi lënë rehat, po e di që ti e bën këtë me kënaqësi për stafin e programit mëngjesit. Dita e mirë, ka fillu dita e mirë, po shihet rreze dielli. Unë jam zhuherët, fillans, unë jam zhuherët, kam bërë një shëtitje këtu te plazh, jam pikrish në Vlorë, në qytet. Më herët isha në Radhim, te pjesa, ndështëta më e bukur e Vlorës, le ta themi kështu, por tani kam zhuritur por qytet. Dhe si që po shini, njërëzit dhe cilë kanë filluar të dalin, kanë gërë mëngjesin, kanë filluar të dalin, krasuar ndoshta me vitet e kaluara, ky sezon duket më i qetë në këtë periudhë kohore, krasuar sidomos me vitin e shkuar, s'po flasim me vitin e pandemisë, por me 2021-shin në këtë kohë, në këtë periudhë kohore, ndoshta kemi turist më pak. Ndoshta po presim edhe fillimin e korrikut edhe nisjen e tamam sezonit ashtu siç thuhet për të ardhur dhe për të pushuar. Vren shumë turist të huaj. Ishte frika e instatit sipas edhe statistikave që i patëm dhënë pak javën përpara që lufta në Ukrainë me Rusinë natyrisht do të mund të ndikonte edhe tek turizmi, por duket që shumë njerëz kanë anuluar pushimet e tyre në Shqipëri për shkak të këtij konflikti ose të kësaj lufte. Por vren, sidomos në disa resorte natyrisht që vren edhe pushues nga Polonia në mënyrë të veçantë. Mirë, Alketa, është shqetësuese kjo vonesa e zhvillimit të turizmit, kjo vonesa e turistëve, sepse përmende që në këtë periudhë të vitit, nëse bëjmë krasim vetëm me një vit para, numri turistëve ka qenë më i madh. Është shqetësuese kjo për operatorët e turizmit atje? Është absolutisht shqetësuese. Po, se kam biseduar me disa prej tyre, sigurisht janë ankth, sepse janë këta 3 muaj të verës, kur ata kanë ndoshta edhe përfitimet më të mëdha. Sa po bisedoja me një djalin këtu te Banaku dhe tha, s'ka 4-5 ditë një javë maksimumi që ne kemi qelur sezonin realisht dhe vrehet turist ka po dhe s'ka lek. Se më rëtash si ka mundësi me pas turist dhe me pas lek, dhe po italianet me e marrin. Kjo që vrehet shqetësimi i të gjithë operatorve në mënyrë dhe qanë turistik, por edhe i njerëzve që punojnë për të bërë turizëm këtu, nuk e di çfarë ka ndikuar, rritja e çmimeve, tashmë botrisht, edhe gjithçka tjetër që ndoshta të kemi një sezon pak më të varfër. Duhet të thënë që shpresoj të mos ndodhi kështu gjatë ditëve të verës, sepse kemi edhe 2 muaj të plota sezon sigurisht, por që ndoshta remitencat më të mëdha i marrin nga njerëzit që jetojnë jashtë vendit. Edhe kur ata të vinë, do të pushojnë në Bregdetin shqiptar. Kemi një numër të vendeve pa fund, jo vetëm historike për vizituar, por Riviera shqiptare është e gjatë, është shumë e gjatë dhe shumë e bukur, edhe Adriatiku, edhe Joni, dhe kjo përputhja mes të dyave pastaj bëhet edhe më interesante. Por sigurisht që shpresojmë shumë që gjithçka të ndryshojmë pas në muajt e verës, në pikun e verës, në korrik dhe në bush. Po jemi në fund qershorit dhe zakonisht në këtë periudhë kohore ka një numër më të vogël të njerëzve sesa mund të ketë ta zëm në korrik dhe në gusht. Mirë, është një numër i madh i turistëve që si destinacion kryesor e kanë Shqipërinë. Mirë, po më duket që po vret edhe kjo mos aprovimi të rreqjes së trustit, sepse më duket që shumica e kanë prit këtë pjesë të hollave, mandej edhe për të kalu pushimet verore, sepse ky konflikti mes të Ukrainës dhe Rusisë ka ndikuar shumë në shumë dimenzione, mirë po më së shumti në atë ngritjes së çmimeve dhe është trajtu jeta edhe është ndoshta edhe problem me përballu me xhepin tonë, me standardin tonë. Absolutisht, kjo po vrehet edhe seriozisht është gjynah i madh, le ta themi kështu. Unë edhe vjet në këtë periudhë kohore kam qenë në Shqipëri dhe kam parë, por
realisht si vjet vret varfrimi i gjepit të njerëzve. Vret varfrimi i gjepit të njerëzve. Sa do ku do, Vlora gumzhinte në këtë kohë nga turistët në periudën e njëjtë vitit shkuar. Si vjet është pak më qetë, ndryshe. Njerëzit ndoshta i rimendojnë edhe i mirë organizojnë financat e tyre vjetore dhe një pjesë të tyre valën edhe pushimeve, ndryshe me vitin e shkuar. Vrejet shumë, sigurisht, konflikti, lufta në Ukrajin, pastaj edhe të rejtja të rusit, do të bënin mirë që ta lejonin, sepse këtu do të mbeteshin të ardhurat në Shqipëri, se kam përshtypjen se shumë njerëz. Pjesa dërmuese e njerëzve zgjedhin bregdetin shqiptar për të kaluar pushimet, pa qka se edhe disa të tjerë mund të kalojnë edhe në pjesë të tjera, sepse ta, kemi Greqi, kemi Itali, kemi Kroaci, sigurisht, po dhe Turqi, njerëz që janë preferencat kryesore po flas, por gjithsesi pjesa më e madhe e njerëzve, sidomos që vijnë nga diaspora, për zgjedhjen e parë kanë Adriatikun, e kanë Jonin, e kanë Shqipërinë në mënyrë të veçantë. Prandaj, kjo po vrehet, realisht kjo po vrehet. Edhe këtu vrehet sepse po thuajse gjithçka sikurse edhe në Kosovë dhe gjithku në botë është trenjtuar, dhe natyrisht ky ndryshimi i çmimeve ndikon. Ndikon pa diskutim, duhet paguar hotelin, duhet paguar ushqimin, duhet paguar gjërat e tjera, kush ka fëmijë e di vetë se si është ta përballojnë, domethënë vetëm me akullore si ngupton çelë me gjërat e tjera. Por si do të qoftë, pushimet nuk janë për zor, pushimet janë për çesh, edhe kushdo që ka mundësi, atëre zgjedhja më e mirë unë gjithmonë do të preferoja brezetin shqiptar. Është absolutisht alternativa e pa kompromis, është pa turpësisht e pa refuzushme Shqipëria në gjithdo periud të vitit, si do mos për mua, por edhe për gjitha da që duan këtë vend, duan që ta lënë lekun ose parën e tyre në Shqipëri. Ka resorte të mira, po ndërtojnë gjithdo herë resorte të mira, edhe që i plotësojnë kërkesat e turistëve, duke qenë se pjesa dërmuese tashmë kanë shëtitur dhe e dinë se çfarë do të thotë turizmi, prandaj po them që Shqipëria po bëhet edhe në aspektin e turizmit. Tash, normal, gjithçka ka një kosto, por është mirë që ta menaxhojnë, si thua, buxhetin e tyre dhe ti kalojnë ca ditë edhe në Shqipëri. Po, Alketja përmendet që ka pak ditë që është hapur sezona e turizmit atje për këtë vit. Po, sa i përket ofertave, çfarë oferta ka për këtë vit, oferta po mendoj josh se e ka prekur ky shtrejtimi, po thuaj se i gjithë shkaje, e ka prekur edhe i ka prekur edhe këto oferta turistike në Shqipëri? Pa diskutime, thash edhe pak më përpara, fillon se vërehet ky ndryshim i çmimeve, kjo ngritje e çmimeve vërehet edhe në oferta, gjithçka jeta është shtrejtuar dhe në çdo aspekt vërehet në ndryshimin e çmimeve edhe në oferta turistike dhe në gjithçka që pinë, që hanë. Është ndoshta një ngritje e lehtë në disa gjëra, në disa artikuj, një ngritje goxha e madhe në disa artikuj të tjerë, por vrehet sigurisht pa diskutim që vrehet gjithë kjo rrëmuj botërore globale ngritjes së çmimeve dhe konflikteve të gjithandaj që ndodhin edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë po vrehet. Ne e dimë, jetojmë vetë në këtë vorbullin e blerjeve ditore, por sigurisht. Po me siguri Alketa mandej që ka oferta, ka resorte, nuk do të thotë që të pushojmë vetëm në resorte ekskluzive, kështu që po besoj që ka oferta të larmishme, mandej secili mund ta gjej veten në oferta të ndryshme, apo jo. Pa diskutim, ka oferta nga më të ndryshmet, nga hotele me 5 yje, me 4, me 3, me 2, kemi apartamente, kemi dhoma plazhi, edhe vetëm është çështja se si ti e menaxhon pushimin tënd. Dhe kjo është më shumë rëndësi. Çka don ti nga pushimet e tua? Është mirë ta bësh një listë. Edhe gjen në Shqipëri absolutisht gjen për të gjitha shtresat, gjen ofertat joshëse për të pushuar. Të paktën dielli është pa pagesë, sigurisht është pa pagesë. Dhe nëse shezlonët në plazh janë me pagesë, por mund të gjesh ato pjesët e plazhit kur ta marrësh edhe çadrin me veten. Pa dashur me hiperbolizues, sigurisht ka oferta edhe resorte të bukura, goxha të bukura, goxha të mira, goxha ekskluzive, me ushqime të mira, me ushqime të shëndetshme, me ushqime të shijshme, por edhe pjesa tjetër pa diskutim kur ti natyrisht bën vetë ushqimin për njerëzit e tu, për veten tënde. Ka edhe me çmime aty jemi domethënë. Po besoj përballushëm te kjo pjesa tjetër, flas. Po besoj që ka qenë knasi. Pjesa e jo resorteve të shtrenjta.
Alketa po bise që ka qenë knatësi me u thua dhe pandalesa në kufia, edhe kjo është o, sa knatësi, një mirë gjatë këtij sezoni. Pjesa më e bukur e udhëtimit. Pastaj edhe unë si patriote kështu ekstra që jam, e shijova shumë këtë pjesë dhe po i them njerëzve me cilët udhtoja, thash, e kam prit këtë ditë, thash. Dhe pse? Thash, e kam prit këtë ditë me udhëtu pa pandalesa në kufi në mes të dyja shtetit, andej këndej Drinit, andej këndej Detit, andej, e nejse, andej s'kemi Det, megjithatë andej këndej Bjeshkëve. Realisht ishte bukur dhe për më tepër ishte shumë teknikisht e lehtësisht e arritshme. Domethënë se nuk kishte nevojë të pritje në kufi, vazhdueshëm ecje pa kolona, pa ndalesa, vetëm se natyrisht ju e dini pagesa e autostradës bëhet gjithmonë. Edhe pastaj kudo që të jam syne ke mirë, domethënë nis nga Lezhë e poshtë në Durrës, nga Vaj e në Vlorë për të vazhduar në Rikun, për të vazhduar në Radhim, për të vazhduar në Dhërmi, për të vazhduar pasaj në Saran, deri në Ksamil, është një vije gjatë bregdetare, por absolutisht shumë e bukur. Po, ti e ke ndërmend me vazhdu pjesës me hy më thellë nga jugu, apo me Vlorë përfundon, a? Jo, kam ndërmend pak me hy në Llogarat, me pa gjithatë bukurie, dhe pas taj me shku poshtë në Saran, në Ksamil. Është edhe atje një pjesë e virgjër e bukur shumë, pa diskutim shumë e bukur e bregdetit shqiptar, ku nuk mungojnë tre dëja, djeli, deti dhe dashuria, pa diskutim, dhe Shqipëria është kështu 3D, në tre dimensione mundesh me pa, mundesh me shiju, mundesh me jetu bukur edhe këtë periudën, në mënyrë veçantë periudën e verës. Mirë, Alketa, nuk po të marrim atje për kohë, sepse jemi pushime, faleminderit. Ta doni, unë ne e jam, dhe me thënë, ideja është kështu, në orën 10 nisë tania nga porti i Vlorës, për të vazhduar në ishullin e Sazanit, në Karaburun, është një drekë opcionale, atje mund të bësh plazh, atje është jashtëzakonisht bukur, me pa dhe shpellën, kështu që nuk po du me lanë me mikë kjo mundësi në orën 10 me vazhduhe me pa gjithatë bukuri që është andej. Mos e leme i kema andej. Disa mund të kemë parë, por unë e shioj për të disa të nëherë, por përsëri kur të thejmë në Vlorë, kam dëshirë të shkoj, sepse është uj kristal, është magjia vetë në atë pjesë, është perle vërtetë. Mira, tërë mos e le me i kjo eksperiencë dhe nga të regonë ma shumë detaje kur të këthejesh. Faleminderit, Alketa, pushimet kanëshme bashkë me Molin Polen, Bardin e Faifun. Faleminderit, të propozoj që po patë mundësi, edhe unë e di që dëshirë ke, vullnet ke, je një tip aventuresk me që ke dëshirë të eksplorosh botën dhe e bënë të gjë. Pra ndaj, hajde pak edhe shkojme shetisim, jo vetëm Vlorën, por gjithë bregdetin shqiptarë, sepse është vërtet bukur. Dhe ju bëjt thirrje të gjithë atyre që duan t'i kalojnë pushimet, këtu t'i kalojnë në Shqipëri. Është më bukur gjithë shka primon, Shqipë për para se gjithasht dhe mund të gjenë gjithë shka që duan në këtë vend. Pa tjetër, pa tjetër, bashkë, besoj se do t'kalojnë qaset kërshme. Faleminderit shumë, Alketa. Faleminderit, mirupafshim, faleminderit. Mirupafshim.